Dhe ndërkohë fajsoheni pa fund dhe në të shumë në kohës pa drejtësisht edhe për ata që ngasin makinat pa përgjeshmërisht dhe ndërkohë që infrastruktura e Shqipërisë ka nevojë akoma për investime që të standardizohet e gjitha dhe për këtë arsye në disa akse ka pika të nxehta që vënë rrezik sigurinë e drejtuesit të automjeteve, para syve tuaj të lejoni që të krijohen pika të tjera me individ, me subjekte që çajnë guardrailat aty ku janë, hedhin zhavor, bëjnë platformë dhe fillojnë ngrejnë një karburant. Dhe këtë nuk e shef policia shtetit, këtë e shef rastësisht një qytetar që i bie sy ndërkohë që aty mund të kalojnë 100 qytetarë në një minutë. Këto janë çfarë bën policia e qarkullimit rrugor në Republikën e Shqipërisë. Por me çfarë merret? Nëse atë që ka korridorin e vet të punës, rrugën, ja cënojnë në mënyrë të palishme. Është e patolerueshme që të vazhdojnë ato pikat e shitjeve të traktorëve e të tullave mund autostradë. Këto janë çështje që i kemi folur dhe i kemi folur. Jam dakord me ministrin që në vizoj që duke qënë se tradita e ka hershme, ka qënë që nuk mere policia shtetit me të punë, është e vështirë kulturalisht për të këthyre krejtësisht nga kjo anë. Njësoj si që jeni me sytë 24 orë të fokusuar të krimtaria e palishme e personave, në raport me krimin, por ja disa vite tani më. Tani është koha për t'i dhënë fund kësaj. Është koha për t'i dhënë fund kësaj. Siç është koha për t'i dhënë fund mbylljes syve kur kalojnë kamion tërë ngarkuar me drurë të prerë në mënyrë të palishme, ndërkohë që Shqipëria është në moratorium akoma të pyjeve. Siç është moratorium akoma të gjahut. Dhe për këtë arsye, drejtori i përgjithshëm dhe drejtuesit duhet ta ndjekin çdo ditë zbatimin e atij plani përmjet